Universiteti Aleksandër Mojsiu në Durrës inauguroi dy investime të mëdha të bëra në fushën e multimedias, televizionit digital, laboratorin bashkëkohor të multimedias dhe studion audiovizive. Investimet e ndërmarra janë në kuadër të projektit Erasmus Plus. Zhvillimi dhe zbatimi i kurrikulës multimedias dhe televizionit digital. Në fjalën e saj të mirëseardhjes, rektorja e këtij universiteti, Ksenela Sotirovski, falenderoi organizatorët dhe u shpreh se ky projekt unik është shenjë e qartë që UAMD i ka kapacitetet, partnerët dhe pret të drejtoj edhe projekte të tjera të tilla ndërkombëtare. Projekti unik, themu, në shenjë e qartë që UAMD-ja i ka kapacitetet, partnerët dhe pret të drejtoj dhe projekte të tjera të tilla ndërkombëtare. Si pasojë këtij projekti, ne kemi përmirësuar kurrikulën bachelor në multimedia dhe televizion digital dhe gjithashtu masteri në tre profile: produksion, postproduksion, animim 3D dhe përpunim imazhi. Projekti zhvillimi dhe zbatimi i kurrikulës multimedias dhe televizionit digital koordinohet nga Universiteti Aleksandër Mojsiu dhe zbatohet në partneritet me universitetet të tjerë.